Përshëndetje. Sot vazhdojmë mësimin e radhës Këndet e jashtme të shumëkëndëshit. Këndet e jashtme të shumëkëndëshit konveks formohen me vazhdim të blinjeve në secilin kuli. Këndet e jashtme të tetë shumëkëndëshit janë paraqitur në vizatim të vërejmë të shumëkëndëshit e jashtme, kemi këndin e mbrejqëm, dhe dhe dëshënojnë të gjithë këndet e jashtë të ty të skandës me vazhdimin e brinjës të skandës. Pra, të të në këndet alfa një, beta një, gamma një, delta një dhe fi një. Pra, të si që një shumë këndës, këndin brinjëm plus këndin jashtëm, është 180 skalë. Këta vërrejnë këtu, të më të në alfa plus alfa 1 është 180, beta plus beta 1 është 180 skalë, gamma plus gamma 1 është 180, delta plus delta 1 është 180 skalë, dhe fi plus fi 1 është 180 skalë. Gjithashtu shumë e këndeve të jashtëm të shumë këndësat konveks është 360. Këtë të ilustrojmë geometrisisht, vërejmë dhe të bacim këndin në një të verës. Pas e bacim këndin në një të gjelbët, e kështu me rallë, ndë vërejmë që të gjithë të kënde formojmë një kënd të plotë. Këndi plotë është 360. Për atër të kemi ndërstuar të gjëmë e vitisht, kalëjmë më të tjerë, edhe këtu shumë e këndëve të jashtëm të shumë këndës një konveks e streqin dhe shalë. Në dhe shojmë të tonë që një ahrojmë të të kështu, do të të gjithë të këndët formën këndëve streqin dhe shalë. Kalëjmë më të tjerë, që ndu, që ato masinë e këndët x nga figura e dhe. Pra e mblerën në që gjithë të këndë i bazën në 36 shkallë, 75 plus 6 plus 75 shkallë plus 20 plus 65 plus bazën në 36 shkallë. Shumë atyre këndëve 26, dhe të mikës plus 26, se barabat në 36 vjetë. 36 minus 26, fitojnë këndë x është 96 shkallë, pra këndë është 96 shkallë. Kalem në simbolin e radhës, të faktojnë masia e këndit, x nga figura e radhës. Edhe këtu i mblerën të gjithë këndet, kemi 70 plus x plus 75 plus 75 plus 35 plus 30, bazën e 360. Shumë e këtë është në 295, do të një plus 295 pas në 360, dhe pas x-it barabat në 360 minus 295, këndë x është 65 shkallë. Kalem në shembullin tjetër. Këtu edhe këtu duhet të taktojmë masën e këndit x, marrim shumën e këndeve, 100 plus 50 plus x plus 80 plus 20 plus 70, bazën e 360, x plus 360, bazën e 360, x e të barbatën e 360, minus 360, x i 20 shkallë. Kalem në të tje, edhe nga figura të paraqitur, do më të nësakëtojmë masin e këndit x nga figura e dhënë. Edhe këtë kemi x plus 100 plus 80 plus 70 bazën e 360. Të vjenën 100 plus 80, 180 plus 70 bëjnë 250 shkallë. Pra x plus 250 bazën e 360, vetëm x është 360 minus 250 shkallë, x i 110 shkallë. Detyra të shkisë, në libër në faqen 207, detyra 4. Mirë në gjohësim, orë në e arë.